Mjekët neurolog të Spitalit Rajonal Shkodër në bashkëpunim me homologët nga Mali Zi kanë organizuar në mjediset e Hotel Koloseu në qytetin e Shkodrës konferencën me temë Neuroshkenca në mjekësi. E pranishme në këtë konferencë ishte zëvendës ministra e Shëndetësisë Mira Rakacolli, e cila e rënditi Spitalin Rajonal të Shkodrës në nivele të larta si pasojë punës profesionale të mjekëve neurolog. Aktivitete të kësaj natyre çojnë në këtë nivel mjekësh që Spitali i Shkodrës dhe qytetarët e Shkodrës kanë fatin që të kenë sot. Më kujtohet që të paktën për neurologjinë, kjo është një traditë, konferencat të bukura neurologjie janë bërë vite më përpara, të organizuara që nga profesor Preza, që atëhere e kishte të përzgjedhur qytetin e Shkodrës për nivelin që ajo kishte, dhe që vazhdon që niveli i Spitalit të Shkodrës dhe veçanërisht edhe neurologjisë që unë e kam të preku nga afër, vazhdon të mbetet një nivel i lartë dhe kjo nuk ka ardhur vetvetiu, ka ardhur se dhe mjekët neurolog këtu janë rritur themun mbi shpatullat të mëdhenjve, mbi shpatullat e të madh doktorashta, mbi shpatullat e doktorisë me të lekës, për të cilët të gjithë kemi një homazh meqense edhe sot konferenca është e neurologjisë e padyshim ka dhe mjek të tjerë të cilët kanë bërë që ky spital të ketë vlerat që qytetarët e Shkodrës meritojnë. Kjo konferencë ka mbledhur profesionistët më të spikatur neurolog, neurokirurg, psikiatër, radiolog dhe infermier nga Shkodra dhe Mali e Zi. Bashkëpunimi mes mjekëve të Shkodrës dhe atyre të Malit të Zi ka për synim trajnimin në fushën e neuroshkencave dhe zhvillimin e praktikave profesionale, duke ofruar programe me nivel të lartë shkencor.